Kur që është përfshirë nga ethet e Champions Ligës, prej ditë qyteti Jug lindor pret me entuziazm dhe emocion deshjet e kthimit të turit të dytë para eliminatorit të Champions Ligës, Skënderbeu Bater Borisov. Pritshmëritë bëhen edhe më maksimale nisur nga rezultati i barabartë 0-0 në ndeshjen e parë, dhe mbi të gjitha paraqitja bindë se e bën nga skuadra korçare. Trajneri Josa prej ditës është duke përgatitur deri në detaje këtë sfidë. Shqetësimi vetëm mbetet gjendja e brazilianit Ademir, i cili për shkak të një dëmtimi të lehtë është stërvitur vetëm nga grupi i lojtarëve. Kjo do të jetë një sfidë më e vështirë për kampionët e Shqipërisë. Skënderbeu tani jo duhet vetëm të mos pësoj, por edhe duhet të shënoj. Gjithsesi për trajnerin jo sa skuadra e tij nuk ka ndërmend të bëjë aventura. Do të mendojmë për të dy krahët, qoftë për pjesën sulmuese, qoftë për pjesën mbrojtëse, por në fillim do të mendojmë për pjesën mbrojtëse të skuadrës. Sepse e dim që ndeshjet me dy takime janë ndeshje shumë të delikate, nga momenti që mund të goditesh nga kundërshtari dhe duke pas parasysh që kundërshtari ka lojtar me cilësi në skuadër, ne do të jemi shumë kujdesshëm në veprimet mbrojtëse, duke pas parasysh që të kalojmë shumë shpejt në sulm. Mendoj që jemi në impresion, por në impresion pozitiv do të thoja, jo negativ. Jemi në impresion nga dëshira që kemi për të përsëritur edhe një herë atë verë të vjetshme, dhe atë tur të vjetshëm ku kualifikuam kundër Nefçit. E dim që është shumë e vështirë, ashtu si tha dhe profesori. Ne vërtet për ata mendojmë që janë një ekip shumë i fortë, por nuk diskutohet që ne kemi synimet tona që duam të kualifikohemi dhe të shohim nesër duke dhënë maksimumin. Nisur nga seanca e fundit servitore pritet që Josa të nisë takimin me të njëjtin formacion si edhe në ndeshjen e parë. Shehi në port, mbrojtja duket e stabilizuar me Vangjelin Djathas, Radhas Osmani në qendër dhe Arapi në të majt. Në mesfush mbeten po ata, kapiteni Shkëmbi, Orelesi dhe Lilajn. Më i avancuar do të jetë Progni, ndërsa në sulm Sefa. Mbetet për të përcaktuar aktivizimi Ademir, i cili nëse nuk e del mban, do të zëvendësohet nga Berisha. Ndeshja do zhvillohet sot në orën 20 dhe do të gjykohet nga arbitri kroat Ante Vucemilovic. Për të gjithë ata që nuk do të kenë mundësinë sot të sigurojnë një biletë për të parë kampionët e Shqipërisë, do të kenë mundësi ta ndjekin drejt për drejt në pagjinën Supersport të platformës Digital.